Ndërtimi i lungomarës dhe mos eficienca e plazheve publike përgjatë bregdetit të Vlorës i ka bërë pushuesit të drejtohen një tjetër destinacioni. Plazhi i fshatit Zvërnec të komunës Qendër është një prej më të frekuentuarve gjatë këtij muaji. Gjyra nor me detë të cekët i përshtatshëm për familjarë dhe ata që pëlqejnë qetësinë. E sodisim ose e planifikojmë bregdetin ku kemi mundësi të vemi. Po kryesisht Zvërneci është pak më i pasër dhe ka rënë butë. Zonat tjera janë pa trajtuara, kanë mungesë infrastrukture, kanë probleme me ujërat e zeza, kanë papastërti, kështu që vëmendja e bashkisë në këto plazhe nuk për këtë vit ka qenë pa nuk ka qenë nivel në dur. Vetëm se investimet këtu janë pothuajse fare. Unë nuk jam që këtej, jam e ardhur, vi vetëm për pushime. Deti është i mirë dhe rëra e mirë, po njerëzit nuk kujdesen fare për ambientin që kanë. Më mirë është, më qetësi, ka rër. Për fëmijët është shumë mirë se është cekët. Edhe trafiku ka të bëjë, sepse e shmangë trafiku në Vlorës. Operatorët turistike parashikojnë të mbarë sezonin, ndonë se pranojnë se ende nuk ka nisur fluksi pushuesve. Ka shumë plazhi më i preferuar për familjarët, për fëmijët e vegjël, për ekskursionistët. Shqetësi është, natyre bukur, plazhi virgjër. Në zonën e Zvërnecit, pushuesit mund të drejtohen edhe alternativave të tjera targëtimit, si që janë vizitat në manastir apo në lagunën e Nartës.